Ajo është sot ka 10 lindjen. Që kështu. Çfarë keni sjell sot për ditëlindjen? Çfarë ti sjell këtë buçetën për tani për tani, nuk e di. Çovem, Zoti bëj mirë, nuk e di, nuk e di. Sa vjeç mbush mami juaj? 62. Sa ditë mbajtët në shpinë? Gati 2 javë. Me kurime, me shumë, marun kurimin, s'kishim që të boshim më dhe...